Doni që të konstatoj rezultatin e votimit për 75 vota, kundër 27 vota dhe abstenim 6 vota. Në bazë të rregullave, në rregullës nenit të 67 paragrafit 2 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, konstatoj që për kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës, mënyrë të suksesshme zgjidhet deputeti Glauk Konjufca. Parlamenti zgjodhi dhënën kryetarit dhe deputetët dhe mbetimin duke shënuar mbase zgjedhjen më të shpejtë që ka ndodhur ndonjëherë pas pavarësisë së Kosovës. Për garantimin e lirive dhe të drejtave të njeriut, në përputhje me ligjet e vendit dhe standardet evropiane. Betohem. Ju faleminderit. Kryetari i ri i parlamentit, Glauk Konjufca, mbylli punimet e parlamentit në bledhja të cilit pas vetës la paqartësi për rrugët e ngritjes së qeverisë së re të Kosovës. Të nderuar deputet, me këtë rast i mbyll punimet e seancës konstituive legislaturës 7 të Kuvendit të Republikës së Kosovës, miropafshim në seancën e radhës, të cilën sapo të caktojmë, do të njoftoheni me kohë dhe ashtu siç duhet. Faleminderit dhe ditën e mirë.